sot për menagjimin e situatës me pandemin COVID-19. Si pas lizhvenësve opozitarë, qeveria ka dështuar në menagjimin e situatës pandemike, drisa i pari shëndëtsis tasë mbyllja tërsishme nuk është zhidhje, Kuvendi po i vazhdon punimet. Qeveria e Kosovës ka dështuar në menagjimin e gjendjes pandemike me COVID-19. Kështu vlerësuan ligjvënsit opozitar në seancën plenare, ku mbaj debati parlamentar për menagjimin e koronavirusit. Si pas lëvizjes vetëvendosje, qeveria hoti ka dështuar ta menagjëj situatën pandemike në vend. Situata me pandemin në vend është përketsuar jash zakonesh shumë shifrat e larta me cindra infektime brenda ditës dhe një numëri i lart i vdekjeve nga COVID-19 janë alarmante dhe po përkitsohen gjdo ditë e më shumë. Si pasaj, masat e marra nga koriku e deri më sot janë problem themelor, pasi nuk garantojnë siguri dhe mbështetje për qytetarët. Nga gafë si theksoj se në kohën kur me ekzekutivin ka udhequr Albin Kurti, kjo situat është menagjuar shumë më mirë se sa me qeverisjen e Avdulla Hotit. Por si pas PDK-s të dyja qeverit, edhe ajo kurti, edhe ajo hoti, kanë dështuar në menagjimin e situatës me COVID-19. Qeverit kurti e hoti janë marë më shumë më shkarkime e emrime politike gjatë pandemisë, se sa me ofru ekspert të gjitha partive politike dhe jarë partive politike në menagjimin e pandemisë. Por në mbrojtje të qeveris doli deputeti i LDK se Krem Hyseni, i cili theksoj se nuk ka adres për të fajsuar pasi askush nuk e parashikoj pandeminë s'ka sistem shëndetsor sot në bot, që ka qeni përgaditur më omar me këtë pandemi dhe me qeni në gjendje me i bo bal edhe problemeve që i shkakton pandemija, domeve ekonomike. Ndërko, AK kërkoj unitet e rekomandime në mënyrë që të ndihmojnë institucionet, si dhe ndihm të veçant për medjet. Sot, nga ky debat parlamentar, të dalim me rekomandime të qarta për të mbështetur institucionet e vendit për të i kalimin e kësaj situate që është duke rënduar se cilin qytetarë është tja e nevojshme që kjo qeveri të ndoj një pako për krasë edhe për ata që vazhdimisht, bashk me policët, mjekët, arsimtartë, profesartë, që ndrojnë në vitë e e ata jonë gazetartë. Ndërsa, Ministri i Shëndecis Armen Zemaj tha se shumë më letë do të ishte të menagjoj pandemija duke unë byllur vendi, por që si pas ti nuk është zgjidhje. Qeveria hote nuk qeveris me logjike në prejashtimit ekskluzivitetit apo regresit, dhe asë njëherë nuk e më ndojë mbyllën e tërësishme si më parë. Nuk gudzojmë të ndalim jetën me mbyllje, jo shtetë të mbyllur. Menagjimi pandemisë me qytetarët të mbyllur është shumë i letë të dashur dhe putetë, me pak raste dhe me shumë efektivitet formal, por ne nuk mund të kthehemi në pikem zero. Zemaj folje dhe për vakcinat i gripit sezonal, për të cilja të se do të arrinë brenda pak ditësh.